Falënderuar shikues, ndoqëm kështu materialin e përgatitur dhe u rikthyem në studio me personalitetin për ditën e sotme. Në fakt, tema për cilën do flasim ka të bëjë më tepër me mësimin besimin islam dhe si zhvillohet ky mësim jashtë vendit apo në diaspor. Është një sfidë kjo realisht apo diçka më e lehtë sesa në vendin ton? Për gjitha këto çështje ne sot do të flasim me të ftuarin në studio. Ne kemi të ftuar në emisionin ton kryetarin e Federatës së Muslimanëve të Zvicrës Lindore, Hoxh Bekim Alimi. Përshëndetje dhe mirë se na erdhët. Përshëndetje dhe mirë se u gjej. Faleminderit shumë që sërish keni pranuar ftesën që jeni pjesë në emisionin tonë për të diskutuar në lidhje me temën që pak më herët unë e theksova. Imperativi i parë kuranor, lexo, mëso, studio. Pikrisht për këtë temë do doja pak fillimisht të flasim, pra cila është vlera dhe cili është roli i të mësuarit në fenë islame. Sipari ju uroj për këto programe të mira dhe për këtë kontribut që jepni për këtë popullat këtu në këtë rreth ku ne jetojmë dhe nga cili rreth ne vim. Në vit të ditë dëshiroj t'ju bëj për hajër këtë ditë të madhe të xhumas, të gjithëve atyre të cilët sot do të ndjekin lutjet e tyre dhe namazin e xhumas. Çka do të ishte njeriu diçka tjetër nëse nuk do të dinte? Çka do të ishte njeriu, sa do të ishte njeriu njëri nëse nuk do të kishte fyqir dhe nuk do të kishte kuptimin e gjërave. Prej pikave të cilët Zoti dalloi njeriu në parë, Ademin alayhis salam, nga melekët dhe nga xhinët, të cilët i pat fal më herët, sa nga se ja mësoi Ademit gjëra të cilat nuk i dinte, gjithsesi i adhuroi të kuptuarit, i adhuroi fyqirin. Në qofë se kretë ki sistem, të them në qofë se kretë kjo bazë e dijes i është dhënë, i është falë njëriut, edhe ata pa ndo një kundër shpërblim, vetëm se i është falë, i është dhënë. Dhe pritet për neve këtë loj sistemi të instaluar, vetëm se ta mbushim me programe, me softwares. Dhe këtë e livdoj Zoti po ashtu në Kur'an duke thënë se a mund të krahasohen ata të cilët dinë me ata të cilët nuk dinë. Këtë e livdoj Zoti në Kur'an për shkak se përmes kësaj dijes dhe fyqyrës dhe të kuptuarit e veçoi njeriu nga gjithë krijesat tjera. Pra, në qoftë se një njeri veçohet me një cilësi nga gjithë shka tjetër, por ki nuk e merë këtë cilësinë, pse do të ishte i veçuar atëherë nga tjerët. Prandaj, imperativi i parë i Kur'anit është interesant e poshtu në aspektin filozofin islame për më analizu pak, sepse Allahu Gjellëshanhu ditën e parë në shpellën Hira në 27-ën të Ramazanit i tha pejgamberit alayhis salam lexo dhe nuk i tha beso. Është interesante të diskutojmë me ju se Allahu Gjellëshanuhu një njëri që quhë është Muhammed a.s. në Mekë, a deshti që ta shëndroj atë të bëj në filozof, apo deshti të bëj këtë njëri thjesht në një pengamer. Në qofë se do të kështë dashtur të bëj në pengamer, do të i thonë të beso, jo ledzon. Pra, pse nuk u shprehe me fjallën besim? Po të ishe shprehë me këtë fjalë, do të kuptonim të gjithë nësot se i ka ardhë një melek i fuqishëm që e mbuloj horizontin, si kur shprehet për nga Meri Alisram, një njeriu të vogël një shpel dhe do t'ja jipte një imperativ që ajtë besoje. Qëfar do ishte përgjigje e kësaj krijesës e dobët, vogël, krashia, sajtë madhës, do të thonë të nuk besoje? Dhe me thonë do të pranon të besimi me dhunë, ose me fuqi, që Zoti nuk e ka bo. Dhe ka thënë ti vetëm lexo, dhe vetëm shkolloho, dhe vetëm ushtroho, dhe vetëm mëso, se në çështjen e besimit do të vish për mesaj, pa fare shybe dhe pa fare dyshimin këtë drejtim. Sa është e rëndësishme që të ndiqet mësim besimi islam? Ju dini se çdo mësim në bazë është imperativ, si kur e shprehet. E asaj që ne i takojmë gjithësisht fejës dhe kulturës tonë, si cila fejë dhe si cila kulturë tenton që fëmijët e tyre ti i edukon dhe të i trajton në atë drejtim të atë në cilën ata besojnë se është mirë. Dhe me thënë, a do ishte një
penges në normat internacionale të të drejtës së njeriut në qoftë se një kulturë e caktuar apo një fe e caktuar i trajnon gjithësisht i ushtron fëmijët e tyre dhe i edukon në atë të cilën ata besojnë. Kjo nuk ka asnjë ngjecje në kërkun të në botë. Prandaj, është me rëndësi që kultura dhe feja dhe traditat dhe doket dhe zakonet të cilat një popull i ka, është shumë me rëndësi që këto t'i përcjellë në gjeneratat të cilat vinë. Pse? Se përmes saj ruhet identiteti dhe feja dhe kultura e një popullit. Andaj, sa është me rëndësi pyetja juaj që të jepet kimësim besim islam në lokalet tona, në vendet tona, në vendlinjen tonë, po edhe në diasporën tonë, mendoj se është teje të rëndësishme në qoftë se dëshirojmë që të ruajmë identitetin tonë kombëtar dhe fetar. Po, në fakt ju e zhvilloni veprimtarinë tuaj në Zvicër, unë theksova edhe pak më herët. Si është zhvilluar mësim besimi islam në Zvicër? Mësim besimi islam në Zvicër zhvillohet në dy segmente. Segmenti i parë është ai të cilën e njihni edhe ju nga vendlinja që quhet mësim besimi në mektebe, gjithsesi në xhamia, e cila është po ashtu mjaft aktive në Zvicër, flas për xhamiat shqiptare, nga se jam edhe kryetar i Federatës Muslimane të Zvicrës Lindore, i njoh edhe nacionalitetet tjera e muslimane të Zvicrës Lindore si punojnë në këtë drejtim, por ne do të fokusohemi pak më shumë çështjes shqiptare dhe them se unë jo vetëm që jam aktiv me nxënësit tonë në këtë drejtim, por jam edhe shumë i mburrë që shumë prej xhamive tona, ose të them të gjitha prej xhamive tona atje, e zhvillojnë këtë mësim fetar, dhe të njëjtën kohë paraqitja e tyre me programe të lloj-llojshme, me përfundimin e hatmes, me manifestime me fëmijët, dhe prezentimi i tyre në webfaqen e Unionit të qendrave islame shqiptare në Zvicër, po edhe në përqetet të ndryshme të cilët i kemi, të cilët i përcjellim dhe dikund mund të marrim pjesë, dikund s'mund të marrim pjesë për shkak të kohës, por e shohim se është tepër aktive kjo çështje dhe jam shumë i kënaqur dhe i mburur në këtë. Ky segment pra është aktiv dhe vazhdon të jetë aktiv në përxhamiat tona. Metodologjia është e lloj-llojshme, nga se secili prej imamëve ka metodologjinë e vete, por baza kryesore se kjo si zhvillohet kjo është parafërsisht atë që njohet e njeh publiku juaj edhe prej vendlinjës. Sa i takon segmentit të ditë aspektit të mësim besimit islam në përshkollat shtetërore të Zvicrës, në Zvicrën lindore ku ne jetojmë dhe veprojmë, mund t'i përmendim di shembuj të mirë në këtë kontekst që flasim për vilin, i cili që nga viti 2000, gjithsesi prej tetorit të vitit 2000, në njërë në shkollë dhe prej janarit të 2001 në shkollën tjetër, edhe të 2005 në shkollën e 34-ën, zhvillon mësim besimin islam në nivel shtetëror, në gjuhën shtetërore, me metodologjinë e punës shtetërore dhe në ambientet e shkollës në cilën këto nxënës mësojnë. Ky mësim ishte i integruar në plan program dhe është i integruar po ashtu në orarin shkollor. Bëjmë fjalë në orën e parë, ditën, tretën, varet prej orarit shkollor, është integruar po ashtu edhe lënda e mësimit islam. Sa i takon pika tjetër me radhë, të cilën ndoshta është mirë ta e theksojmë, është kolegu jon Rehan Efendi Neziri, i cili është në Kreuzlingen, i cili po ashtu zhvillon këtë mësim, nuk di të thënë sakt që sa vite, po besoj se është dikund 10 vite me radhë, që po ashtu zhvillon këtë mësim në gjuhën gjermane dhe në ambientet e shkollës të cilët nxënësit janë aty, dhe feedbacks gjithsisht komentet të cilat në arrin neve janë jashtëzakonisht të kënaqura dhe kjo punë është tepër serioze. Do të thënë edhe në shkollat shtetërore zhvillohet mësim besimi. Pra, në Zvicër jo tek gjitha, po në Zvicër varet në cilën kanton, në cilin qytet jetosh dhe ku ke bë kërkesë për një çështje të tillë. Dhe kërkesa për me bën një futje në mësim besimit islam në për këtë shkollë, përmban me vete disa lloj
kushte që duhet mbushen, pra që mësimdhënësit të ligjërojnë gjuhën gjermane, për shkak se edhe në klasë ne kemi më shumë nacionalitete, të cilat janë muslimane, nuk janë krejt shqiptar. Që mësim që ligjëruesit të ketë kryer metodikën dhe didaktikën e punës, të cilën e zhvillon, që të jetë personaliteti i hapur, që bashkëpunon me religionet tjera, që bashkëpunon me fe tjera, me institucionet shtetërore. Do të thonë që bëhet fjalë për një personalitet në cilën shteti nuk ka frikë nga ai që mund të bëjë ndonjë ndikim negativ në shoqëri. Do të thonë përmes cilave metoda, do të thonë bëhet ky lloj mësimi në shkollat shtetërore dhe sigurisht në gjuhën gjermane ashtu siç e theksuat. Po, të lutem, gjuha patjetër të jetë gjermane, përderisa jemi ne në pjesën gjermanofolëse të Zvicrës dhe ata të cilët janë në pjesën tjetër nuk dinë nëse kanë ndonjë shembull tjetër në pjesën frenge apo italiane, por në pjesën zvicrane para së gjithash pjesën gjermanofolëse të Zvicrës para së gjithash flasim për dy shembuj në Wilden Kreuzlingen të cilët bëhen në gjermane. Metodologjia e punës ose metoda e punës është ajo të cilën na e ofron trajnimet shkolla të cilat kemi kryer atje, që është metoda më aktuale e punimit në shkollë, forma pedagogjike e bashkëpunimit me nxënës. Për këtu mund të flasim mjaft, nga se mund t'ju shprehim disa shembuj se si zhvillohet, nuk di si qëndroni ju me kohën. Në fakt do të dëshiroja pak të kalonim edhe në pjesën tjetër në institucionet tjera, në xhamin ku ju e ushtroni veprimtarinë tuaj, i zhvillohet një mësim i tillë dhe sa e keni ju këtë çështje sfiduese për të mësuar fëmijët apo nxënësit në një mësim besim siç është Islami. Patjetër që zhvillohet edhe në xhamin tonë, edhe atë me një numër bukur të mirë të vizituesve, gjithsesi të nxënësve të cilët vijnë dhe ne jemi falendërues prindërve dhe gjithë atyre familjeve të cilët jo vetëm që e përkrahin xhamin, por edhe i sillen edhe nxënësit e tyre që të kjo xhami të marrë gjallërinë e saj sa më të madhe dhe efikasitetin i cili duhet të jetë në një xhami. Sa është sfiduese, cilat janë sfidat më të mëdha? Natyrisht se janë më të mëdha se në vendlindje, për shkak se në vit parë nxënësit prej ditës së hënë deri në ditën e premte janë në shkollë prej orës 7-7 gjysëm mëngjes deri në orën 4 ose 5 mbrëmje. Dhe kjo është përveç përjashtim bën të mërkurën pas dite, të cilën e kanë të lirë prej shkollave, që të mund të kenë pak sa liri. Dhe ditët e shtuna dhe dillat të cilët i kanë të lira, dhe me thonë duhet të marim pjesë në xhami. Dhe kjo është një sfidë e madhe edhe për vetë në nxënësit, për shkak se ata nuk shohën një ditë lirë për vetën e tyre gjatë krejt javës. Prandaj këtu në vilë para së gjithash kanë bën një metodologji që të marë më shumë leksione ditën e diell që ditën e shtunë të valon të lirë. Pastaj, sa është sfiduese? Natyrisht se bota perëndimore jep mundësi në aktivitet, në sport, në nuk di çka, në dalje, në shëtitje një individit më shumë pak sa se sa në një fshat të vendit tim ku unë vi. Kështu që mundësia aty ose zgjidhja, përzgjidhja më shumë drejtimeve dhe njëra prej tyre është xhamia, është përzgjedhje shumë e madhe. Dhe nxënësi si nxënës do të duhet të ketë shumë motivim dhe shumë përkrahje nga familja që prej krejt këtyre ditën e diell të zgjidhë xhamin. Dhe kjo është po ashtu një sfidë, të them para së gjithash në personalitetin e njomë të atij fëmijës apo të atij nxënësit. Sa është sfiduese, natyrisht se ne duhet të ne kemi edhe online plan programin mësimor të cilën prej gjermanishtës e kemi përkthyer unë dhe Rehan Efendiu, i cili është online në webfaqen e Unionit, edhe në gjermanisht edhe në shqip, është cilat janë temat të cilat ne i trajtojmë në mektebet tona dhe cilat janë metodat të cilat ne i punojmë atë dhe cilat janë po ashtu shkallat prej moshës 7 vjeçare deri 9, cilat tema duhet të trajtohen dhe prej 9 deri në 10, pastaj prej 10 deri në 12 dhe kështu me radhë. Por ja, po se ka më shumë sfida krahas asaj pse përmendat këtë që plan programi jonë qëndron publikisht,
për shkak që të dihet edhe në publik, mos mbetet një svi tjetër se çka mësojmë ne në këto mektebet dhe çka zhvillohet në këto. Pra, plan programi jonë është publik dhe transparent. Po, mund të shohin domethënë të gjithë. A mund të thuaj që ndiqet mirë mësim besimi në diaspor par nga kënd vështrimi juaj, sepse domethënë e ushtroni këtë veprimtari për flasim në mënyrë si një opinionist në këtë radhë. A mendoni që ndiqet mirë në diaspor ashtu siç duhet të ishte përmes rregullave dhe metodave ky mësim? Unë të them drejten, në qofë se i shohem numrat e nëzënzve të më shumë gjamiave të cilët i shohem në aty, nuk mund të themi që jemi të paknaqur. Por, në qofë se i shohem populatën e cila është në Zvicër, dhe dihet prej populatës muslimane që përbën dikun 450 deri në 500.000 musliman, prej populatës muslimane në Zvicër, që janë 63 nacionalitetet ndryshme, prej këtyre, dikun 50-53% janë vetëm shqiptar. Prandaj, në qofë se e shohem këtë numër dhe pjesëmarrjen në mektebe, do të thuajmë se është situata e varfër, e mjerueshme. Në qofë se i shohem numrat në për xhamia, për shembull, se cila për xhamieve flet mbi 70 nxënës deri 100 deri 110 nxënës, në qofë se i shohem këto numrat si numra, jemi të kënaqur natyrisht. Por duhet të dim se një xhami kap një rajon bukur gjër. Nuk është një xhami një fshat. Prandaj, do të thujmë në dy drejtime. Më njërën anë jemi të kënaqur që numri është i madh, në anën tjetër duhet të shohim jo tepër të mburim në të se popullata shumë më e madhe në krahasim me atë që në vitin e shkuar. Sa jeni të kënaqur në bazë të rezultatit, domethënë çfarë rezultate është sjell ky mësim besim? Sërish parë nga këndvështrimi juaj, domethënë si e vlerësoni ju? Ka rezultate pozitive të kënaqshme? Unë do ju them diçka me cilën unë vetë personalisht jam sfiduar dhe jam ballafaquar, e cila më ka lënë me sy hapur. Ju sikur e dini në arsim një mësues, një profesor në gjithë generata, i njeh që aty që i njeh që të 3-4 vitet, edhe pastaj më o i sheh, o nuk i sheh, o kështu me radhë. Gjatë ndërtimit të kësaj xhamie të cilën ju sapo e prezentuat në ekranët tuaja të ndershme, është interesante që ata lloj kuadro të cilat kanë dalë prej neve dhe kanë qenë pjesë e vogël e xhamisë, ata janë kthy ndërtimit të xhamisë si rinisht në një formë që e papërshkruar, në një entuziazëm të papërshkruar, në unë nëpërmes saj e kuptova se nxënësit apo muslimanët të cilët nuk janë detyrimisht në safe të para apo në namaze, nuk do të thonë se nuk janë për xhamin. Dhe këta njerëz të cilët vetë se kanë kaluar prej klasave bankave të këtyre xhamieve, i kemi gjetur për më një herë në gjatë ndërtimit apo në raste që kemi një manifestim të madh apo në raste që presim misafir zviceran apo në raste që na duhet për shembull gjatë Ramazanit ne ofrojmë edhe iftare nga restoranti i xhamisë, në cilën këtë Ramazan prafërsisht ka kaluar 4000 iftare dhe ata duhet dikush t'i shërbej falas gjatë kret Ramazanit. Dhe se si kanë shërbej këto djemt dhe këto vajzat të cilat kanë dalë prej mektebeve tona, ishte çuditshme, prandaj mund të them se jam tepër i kënaqur dhe edhe pse kam mendu se ata kanë dalë dhe nuk janë më fare dikundi, po nuk ishte ashtu. I kanë kaluar pritshmëritë tuaja. Pikrisht dhe këtu e kisha pyetjen e radhës në lidhje me Ramazanin, sepse nuk kemi pasur mundësi që t'ju kemi në emision gjatë kohës, gjatë muajit të bekuar të Ramazanit. Cilat janë aktivitetet që keni pasur gjatë këtij muaji në xhamin tuaj, në institucionin ku ju, domethënë ligjëroni, keni pasur me sa di unë bashkëpunim edhe me teologë të tjerë nga vise të tjera, siç e pam edhe në videon paraprake. Koncepti i bashkëpunimit ose koncept ose të them në një prej kapitujve të xhamisë ton është bashkëpunimi me të gjitha institucionet si motër xhamia, me institucionet shtetërore, me institucionet e feve tjera dhe ngjashëm. Si mos të kemë mysafir, po qoftë Skype online, Skype konferencë, me imam të nga
diaspora po ashtu edhe nga vendlinja, për shembull, jo për shembull, ka qenë gjatë natës së kadrit, duke qëndruar bashkërisht me gjithë njerëzit, duke bërë lutjet tona dhe kështu me radhë, do ishte interesante të dim si e festojnë natën e kadrit ose si e manifestojnë natën e kadrit musliman shqiptar në Amerikë. Dhe kështu që jemi lidhur me kolegun ton nga Tetova në Amerikë. Si manifestojnë këta në Vjenë, jemi lidhur me kolegun ton nga Tetova në Vjenë. Si është kjo në xhamin e rinis në Tetovë, cilën po ashtu i falenderoj për bashkëpunim. Për më një herë janë paraqitur pozitivisht dhe jemi lidhur me këtu. Si është puna në Danimark me kolegun ton nga Tetova në Danimark, me kolegun ton nga Tetova në Gjermani, dhe kështu me radhë, dhe kemi pa faktikisht bashkëpunim të ndërsjellët, kemi pa një entuziazm të popullata që vinë në xhami dhe i ndëgjojnë dhe i shohen një pornë tjetër, për të njëjtën kohë kjo lidh në mesin e neve kolegëve. E si mos ta bëjmë këtë kur në Ramazan, për shembull, kemi pasur po ashtu një prift i ftuar mbas iftari, gjithsesi ka qenë edhe në iftar, edhe tema e atij ka qenë të ligjëroj në sallën poshtë të xhamisë, si kanë agjëruar më herët të krishterët. Dhe më njëën prej ditëve tjera, një prej rabinerve të qifutëve, po ashtu hebrejë, dhe si agjërojnë dhe si kanë agjëruar më herët, dhe ku janë, të them, lidhshmërit midis agjërimit në këto tre fejet. Dhe në basin e kemi po ashtu kontakte me këta, si mos të kemi me xhamit tjera si motër. Besoj që ky është një qëllim mjaft fisnik nga ana juaj, edhe për vetë, domethënë xhamatin tuaj, por edhe për vetë shoqërinë, sepse pikërisht bashkëpunimet e tilla, me sa di un, pak a shumë mungojnë kohën e fundit. Un nuk mund të vlerësoj në qoftë se ata në vendlindje mungojnë apo nuk mungojnë. Unë do të kisha lutur të gjithë kolegët në këtë kontekst që të lidhin këtë lloj bashkëpunimi, për shkak se kjo sjell dobi të ndërsjell të gjithëve neve. Be vetë neve si kolegë na sjell dobi, për shkak se ti me një aktivitet të tillë në qendrën tënde, në xhamin tënde, arrish një lakmueshmëri të caktuar tek popullata yte. Domethënë nuk është fare sfiduese për vendin tim të punës në qoftë se e marr një kontakt apo një person të mbajë një ligjërat apo kështu me radhë, nuk është fare. Në anën tjetër, e jep një prizmë të aktiviteteve, një shqyqim të aktiviteteve dhe gjematit tënë që si funksionon në Zvicër. Në anën tjetër, rasisht në mesin atyre më shumë gjemateve dhe të gjeni një prej familjarve të uj, një prej dikëndit të uj, jo që ju nuk e keni pa më herët në pushimet e verës apo të pramverës, por jasë është interesante për një gjemat në qofë se në gjami e shef një familjar të vetën edhe kështë më ra. Dhe kjo është vetëm se pozitive, nuk ka kurrë negative. Ne nuk do t'ju marrim më shumë kohë, por do t'na interesonte edhe porosia juaj për në fund, apo apeli juaj, sepse ne gjatë gjithë kohës dhamë në fakt porosi dhe këshilla, qoftë për çështjen që diskutuam, për mësim besimin islam, ndoshta një porosi për prindrit të cilët ushtrojnë veprimtarinë e tyre jashtë vendit, sidomos në Zvicër, çfarë do i kishi porositur ato, dhe njëkohësisht për këtë çështje e bashkëpunimeve, vetëm besoj që e dhamë porosinë. Porosia ime do të ishte ndaj të gjithëve atyre të cilët gjenden në diasporë dhe na ndëgjojnë, që të i përcjellin fëmijët e tyre në këto mektebat, në shkollat e gjuhës shqipe, dhe të i japin di krah të cilët u ka dhënë Perëndia këtyre njerëzve, që është feja edhe dija. Pra, të t'i kisha lutur të gjithëve ata të i përkrahin me mjetet e tyre financiare që i kanë fituar, në vit parë të investojnë për fëmijët e tyre, për gjeneratat e reja të cilët vinë, dhe t'ju japin mundësisht nga dy krah, lutem, edhe atë një fe edhe një dije, të lutem ndjekni gjuhën, mësimin e gjuhës shqipe dhe ndjekni mektebet tona. Sigurisht, zotë Realimi, ne ju falenderojmë edhe njërë shumë dhe ishte vërtet një nderë dhe privilegj shumë i madhë që sërisht ju kemi pjesë në emisionin tonë, dim që koha juaj në vendlinjë është e limituar, por ja që ju ndatë kohë edhe për shikuesit dhe për shoqërinë tonë. Edhe njërë ju falenderojmë shumë. Falenderojmë edhe ju. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdojnë që ndroni dhe mëtuqje me programin tonë.